Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka shkaktuar shqetësim pas një komenti të ashpër për të ardhmen e vendit të tij. Ndjekim. Me një postim në rrjetet sociale të martën, presidenti serb bëri bujë në përgjigje të një kërcënimi të paspecifikuar për vendin e tij dhe Republikën Srpska, entitetin serb në Bosnjë. Kështu shkruan e përditshmja britanike Express. Vučić ka shkruar në Facebook se serbinë presin ditë vështira, në këtë moment nuk është e lehtë të thuhet se çfarë lloj lajmesh kemi marrë në 48 orët e fundit, por ato kërcënojnë drejt për drejt interesat tona jetike kombëtare si të Serbisë ashtu edhe të Republikës Srpska. Politikani populistoi edhe se në ditën e vijim do ta prezantoj popullin e Serbisë me të gjitha sfidat që e presin, por se si sta i Serbia do të fitojë. Ekspresi britanik shkruan se ekziston shqetësimi se Serbia po përgatitet për luftë dhe ky shqetësim është shtuar së fundmi. Në muajin shtator, shtëpia e bardhë dënoi grumbullimin e pa precedent të trupave serbe përgjatë kufirit me Kosovën, një vend që Beogradi nuk e njeh. Por përveç kësaj, vitin e kaluar në shtator, personat armatosur serb sulmuan policinë e Kosovës, vranë një efektiv dhe më pas u barikaduan në një manastir, shkruan media britanike. Tensione ndërkaq midis Serbisë dhe Bosnjës janë gjithashtu të larta lidhur me Republikën Srpska, pasi udhëheqësi i saj Milorad Dodik premtoi në dhjetor të shpallte pavarësinë e plot për rajonin. Vučić dhe Dodik u takuan personalisht më 27 mars për të diskutuar përgatitjet për asamblenë e madhe të Pashkëve, një ngjarje që do zhvillohet nga 5 deri në 6 maj, gjatë së cilës do të merren vendime të rëndësishme, tha presidenti serb.